po se të krihot përshtypja sigur klasa e vjetër e akademikëve e gjuhtarëve e kështu me radhë, i ja në frigën një përmbysje të madhe të standardit të shtatë të dytës. Pra ti nuk je përme, për, një përmbysje të madhe, po je për një përplëtsim po, të ati standardit. Po, edhe nuk, nuk shof me të ndrejt kërkun në skenën shqiptare. Sot tendence kësoloj tendence për, për për, mbysje, nëse ka letrar që i letërsine vetë dun me shkrujt, jo, ngegnisht po themi, Po në qëpar do loj varieteti që aty një upëlqen, që të fola më herët, edhe ti vetë ma, vet, vet ma thej e fjallin letërsia, po. sot krejtësisht shëqnija po arin me kuptu që jo gjdo fush e ligjerimit duhet me umbulu prej një standardi, e letërsia letërsia është ajo fusha që me gjuhën ka qef me lodru, me fjalu, me shpik fjal, me, me këthy në artë, për nevojat e veta, jo për nevojat që me zbatu kodet a kanunet e qëpar dolloj standardis, se sështë kjo dhe tyra e letërsis. E, qëpar dolloj kodi që vendosin shkrymtarët me zgjedh në letrat e tyne, e rëndësishmja është që me dhanë letërsit mirë, problemi mandej i mënyrës se si po e shkrujnë është pak ma dytësor për letërsin. Standardin duhet me e pas si një farloj varjeteti për komunikim zyrtar, kryesisht. Vetë ma thej se kjetë të qartë që në letërsi ti vetë për shambull si letrar kur me në shkruun lunë me gjuhën. Pra ndaj për mua shumë më rëndësi që komplet kjo gjuhë e kulturës që po kryohet, mos me mbet diçka që në standard nuk nuk shfaqet hiqë, nuk komunikon hiqë që kryohet kjo loj, kjo loj boshlëku mes njanit edhe tjetërit.